Këshilli Europian ka rekomanduar vendosje në kufizimeve të udhëtimit për personat që vinë nga shtetet e bashkuara, pas rritjes e infektimeve dhe shtrimeve në spital. Duke nisur nga kjo javë, janë hequr nga lista e vendeve të sigurta edhe Kosova, Maqedonia e Veriut, Izraeli, Libani dhe Mali i Zi. Në qershor, Europa rihapi kufit e saj për Amerikanët me qëllim nxitjen e turizmit. Por shtetet e bashkuara nuk bën të njëjtën gjë, duke lënë shumë qytetarë europian jashtë kufive. Megjithatë, vendet e bashkimit europian nuk janë të detyruara të zbatojnë këtë rekomandim, dhe do të zgjedhin vetë nëse duan të vendosin kufizime ndaj këtyre shteteve. Rekomandimet e Këshillit Europian do të rishikohen pas 2 javësh.